Nga e para trokiti këtë herë në familjen Markaj, duke sjellë mbrëmjen e djeshme në Vision Plus një tjetër histori plot emocione. Në puntatën e sotme do të jemi me një familje në të cilën jetojnë tre anëtarë. Është një familje e vogël, por që brenda ka shumë dashuri. Shefiku, Afrodita dhe Jurgeni janë një familje mbajtur fort me sakrificave dhe dashurisë për njëri tjetrin. Ishte pikërisht krye familjari Shefiku, i cili kishte shkruar stafit me dëshirën e madhe për t'ja nisur nga e para, dedikuar gjithçka djalit të tij Jurgenit. Gjithë jetën time ja përkushtoj atij dhe doja përkushtoj gjithmonë, sepse është e vetmja pasurinë. Dhe përgjigja nuk vonoi. Jeni përzgjedhur për t'ja nisur nga e para. Historia e familjes Markaj është një histori e trisht dhe mbushur plot të papritura. Për vite me radhë ata ishin vendosur në Kodër Kamz, ku kishin ndërtuar jetën e tyre, por si pasojë e sforcimeve fizike nga puna e rëndë në emigracion, kur e familjari Shefiku ishte detyruar të linte punën, dhe burimi i vetëm i të ardhurave në familje ishte bashkëshortja e tij Afrodita, e cila bënte dy punë. Tani po në fabrik kozësh, mund të gjej edhe një punë tjetër, po fabrik kozësh dhe morë zgjatura dhe tani për momentin punon edhe ki fort buke. Një banesë me kushtet më minimale të jetesës kërkonte një rikonstruksion total, një sfidë që për stafin nuk do të ishte as pak e lehtë. Për më tepër, kur gjithçka do të duhej të realizohen në vetëm 7 ditë. Me përkushtimin dhe dëshirën e madhe për të risjellë shpresën në një tjetër familje, stafi nga e para ja doli sërish të përmbush me sukses misionin. Një surprizë e bukur për të gjithë anëtarët e familjes Markaj, deri në kufijtë të pabesueshmes. Nuk kam koment fare. Jeta nis nga e para për familjen Markaj, ndërkohë që rrugëtimi vazhdon drejt një tjetër destinacioni. Kjo i bjen rimartes për zditi. Nuk ju shtoj më dhoma në shtëpi.